në fakt, si të është depozituar në i plot kundër masës së sigurisë për Zotin Maltezi dhe Zotin Berisha. Kujtojmë se në datën 6 nëntorë, Zotin Berisha duhet pareqite në spak, diçka e tilë nuk ka ndodhur, ndërko do tjetë e hëna e arqme mesi muajt, kur Zotin Berisha si pas kërkesës së spak duhet të pareqite të rishë. Nëse kjo nuk do të ndodhë, si pas asaj që konfirmoj edhe Sare dhe Mushi, spak mund të i drejtojt kuvendit për autorizim e më pas për kërkesën për arrest të shtëpie. Ndërko kujtojmë se të gjitha kërkesat nga ana e palës mbrojtëse, qoft nga pala mbrojtëse e Zotit Matezi dhe qoft nga ana e Zotit Berisha janë hedhur poshtë nga gjukata. Ndërko, gjukata e posaqme sot e shkallës së parë për korupcionin dhe krimin e organizuar i ka dërguar në përmjet shërbimit postar i shkure ministri Sali Berisha komunikimet për masa dhe sigurisë për saktuar në dajti si që konfirmojë dhe Sardemushi në kuadrë të etimeve për qështjen partizani. Ati i është dërguar komunikimi në tre adresa, pranë se lisë partiz demokratike në adresën e shtëpis dhe pranë kuvendit të Shqiburis. Dërko, si pas GKKO, njoftimi është këthyër me në refuzuar. Gjithashtu, u dërgua dëftesa e komunikimit dhe avokat dhe mbrojtës përfajsu e së të ti me prokur të posaqme njofton gjykata.